I shtëburgosurit dhe përndjekurit politik të Shqipëris zgjollën të dalin me një qëndrim publik pakur për para se në Partin Demokratike të shënon të tira zhvillimet të prënshme pasi 18 djetori i kanë darë në dy kampe mes mbështetesve të Sali Berishës dhe Lulzim Bashës. Shoqata e ishte përndjekurit politik Shqipëris me qëndër në Shkodër uron, shpreson dhe beson që zhvillimet prana Partis Demokratike të japin si përfunim jo për qarin e pedes, por rithemelimin e të djathës të Partisë Demokratike e shoqëruar me respektimin dhe zgjidhjen e kërkesave jetike të ishtëpërndjekurve politik dhe të pronarëve, të cilët për shoqatën e ishtëpërndjekurve politik përbajnë shtyllën referencë për përcaktimin e qëndrimin e saj politik në të ardhmen. Në cilësinë edhe të nënkryetarit Partisë Demokratike, Ashta thotë se mbështesin Sali Berishën dhe referendumin e thirrur prej tij pasi Lulzim Basha ka tralltuar kauzat e të djathtës. Ne nuk bëjmë viktimë e disa njerëzve të cilët për hirë të karrikës apo të karrierës apo ku diun, unë këtu nuk jam për laku emna të atyre që besojmë në të, por shtresa jonë duhet ta vlerësoj, duhet ta menoj mirë, edhe nëse kemi pak të drejt për të kenë hatërmetun për këtë klasë politike, në fund fundit ne duhet zgjidhim atë që është më e mirë, atë që na përfaqëson më shumë, atë që është më besueshme dhe që mbron interesat tona. Ne mbështesim Berishën, ne mbështesim në zgjedhjen e Partisë Demokratike, forcimin e saj. Postoj Berisha mund jetë një ndër pretendentët, ne Partia Demokratike ka me sinra figura, me sinra njerëz që kanë kontribuar, kanë aftësi, kanë integritetin e duan, më marr me këtë punë. 19 vjetori ishte një risi për politikën shqiptare sepse nuk ka ndodhur asnjëherë në këto 30 e sa vjet që antarësia të marrin forcën që i takon dhe të thrasë kuvendin kombëtar. Ky që në dyerve të Partisë Demokratike me drye zinxhir, Ashta e komenton kështu. Unë jam nën kryetari i Partisë Demokratike të Degës Shkodër dhe nuk jam vunë në djeni dhe unë nështë ta kam probleme dhe mundësit e pakta me sjaruan tartë e mi pse se lija Partisë Demokratike në kohë të qetash e me unë me zingjirë. Aja ban një foto të kese për kalimtartë, për qytetartë dhe ashtë e papranushme për të gjithë antartë dhe mështetë si tanë. Kjo nuk do të kishe nëllë. Asë kërkun Shqipëni. Pakica. Kanë banë zinqia, ka banë nega, pëse në kohën e ngërhoqës, i ka mëllë gjenët, kjo është një nga bimë shumë i madhë, sepse ajo nuk është pronë private, ajo është pronë e gjithë demokratit. Edhe Bedri Bloshi me Arben Elezi, përfaqësues kësaj shtrese, akuzojnë Bashën se po e mban peng Partinë Demokratike, me pakicën që i rri nga pas. Te Basha, njeri u provohet një herë, po hove, hume një herë, nuk e pëse shkon, e jale dy herë për të jo, për jo katë herë, atje siguron vetëm humjen. Ka ta talën me këta, më më kujtojtë që tha njëherë këj i gjati, që unë do të kemë gjithë më më ty për balda, se me ty merën veshë do. I bashka lidhur platformës të foltorës të nënshuar nga doktor Berisha, për isit që ajo ka përquar, për demokratizimin e Partisë Demokratike, dhe në gjithka që si të ndizot me përmes logës e saj, që për një parti më të fort, më të bashkuar dhe më të hapur, kure gjenë vetën edhe ato që janë në minerancë, dhe si tilë për krajmë fjalë verdiktin e delegatëve të 11 dhjetorit, verdikti cili do të certifikohet edhe nesër. Kjo shtres ka reaguar edhe më herët për mënyrën se si Partia Demokratike në ndrejtimin e Lulzim Bashës ka shmangur përfasimin prej rallëve të saj, si dhe ka braktisur shqetësimet e të përndjekurve politikë.